është ndjetim i qëtimin dhe dashuria ku jeni këtu me mua dhe me emisionin ton Kuzhina Jon. Tash më besoj që kemi startuar që t'jeni emision sa më imbar dhe që t'ju pasqyrojmë recetat të ndryshme që pse jo, sot, nesër apo ndonjë ditë tjetër, ju t'i praktikoni tek shtëpitë tuaj. Tash më jeni mësuar me rrjedhën e emisionit ton që për çdo javë ne do t'ju lajmërojmë se ku do jemi dhe të cila zonë e shtëpisë do jemi që t'na tregoj recetat e saj, e për sot kemi përgjithur që të jemi tek një zonë e cila është nga Prishtina. Atë si që paralajmërova që në kuadrë të emisionit ton do kemi mësafile shumë të dashura të përgjithur nga ana jonë edhe normalisht ata kanë pranuar ftesën ton me shumë knatësi. E ftesën time për sot e ka pranuar edhe një zonë shumë e dashur për mua, ajo është Suzana Mehmetaj, e cila është nga Prishtina. Suzana, përshëndes shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe nga ju. Shpresoj që do të ndahemi mirë, do të kënaqem. Ju thelë para se më fillu edhe më na tregu çka kemi përgatitur, po të më thirrni më herë. Po patjetër. A më tregu pak para se më nis me recetat, të më tregu pak të pëlqen shumë e përgatitur në kuzhinë edhe çka më shumë. Shumë më pëlqen, është pasioni im. Kuzhina e du, thjesht e du, i du shijet, i du gjërat kur përgatiten me dashuri normal që edhe nuk thojnë kot dashuria nis nga stomaku. Tash ti Suzi, çka kemi na përgatit? Tash kemi përgatit një sallat ruse. Këto janë të perimet të paketume. Këto janë po që janë mix. Po, mix janë këto. Mandej jepi një val perimeve i zi, i pastroj prej ujë, do më thonë i pastroj me ujë të ftoft. Pësa rëna me cikë që ka këtu karot, bizilje... Po, edhe patate ka aty. Patate të përzinë e mix, po. Mandi i agrim trangën tërshi, se tërshia ja e pëshirën. Tërshia, në dhe nuk është e përcak të në sami? Ja, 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 sa dush, krej, varsish prej dëshirës që e ki. Oshtë majoneze që duhet me përzi, tri vezë zime, edhe zime, po, vezë të zime. Se ja pa të shijen e mirë, edhe su gjukun e prejme në copa edhe e qesim e përzime dhe është e mirë shumë. Fëmija e dojnë shumë, në shka fëmijeve që edhe i këmsumi për nga dit, kanë dhe shumë shumë. Shumë, shumë, se ta nga mësë një ongë nga i sajë. Si dojnë atë e rejtë. A për fërë pasi rohë fjolla në ongër ushime që fajta jashtë ashtë ashtë. Jo, nuk i kom ljone. Fati jam dhe të në që pëse jo. Unë e që s'kom punu, ma ndej nuk kom pos dëshirë fëmija me ongër jashtë, hamburgera, kani herë, e lypin. Pëse jo nësë në ongër të qka shkëndaj që me dhe pritur ostane. Dores në anës, ma ndej hajde prej shkolle, kështu ma mirë e fresht, e nëzit. Veq me lanë qatë edhe në ullë. Po, po, s'kam tjetër. Oke, më së përpër një që të reshtë më rëshkëtë. Rumat mi preferojnë fëmija ma shumë. A, po? Po, djali, po. Kurse preferën rumat pite? Unë kam mara. Që së pite me kompira, vimë në kam suaj është recepta tjetër. A, që tjera kur të vimë, më sara pitet? Pite me kompira, ma ndej është kaqamaku që është e sajzone, ma ndej është mazazime, ato janë tjeshka. Êshtë një që prapë nga e vazhdo në shqiptar të kime ato traditat se... Ato rrugën, ja, mishë pasulli, fria, që të... Të gjana. Ta shpemarëm që të për salatën, se duhet me zi salatën, i qësë. Do më thëmë krejtë këto? Ja u qesë ujtë, pak për duhur t'i pastroj se për me higjene njën pak e vëzresën. Edhe se është dhasht, dorëza, o nuk mojë dhe të mundu me to. Ka njerë është mirë që shërin të vitër ma dhe haqë. Unë e kom qef me... Për nësime që në qajo e pastrët edhe me tashtë. Unë e kom qef me i shiu edhe me dorë, me i prekë me dorë, qepën, specin, paligjonën, e nina farë... Shien edhe me dure dhe arome një aninë, nuk mojë në me. Këtu të ashtë aqesim edhe këtu në pak kryp. Po. Edhe... Në mërë e reventose veç ato... Veç perimet. Perimet. Perimet, ja aqesim do kryp, edhe i lojmë një luk kryp. Po, një luk se... Krypën së... Po, jo, është e mesme. E mesme. Jo, e gjimës e mesme. Nuk e shëqerit, që i thojmë ne. Po, e shëqerit. E qajt, e shëqerit, e hajës. E gjelës. E gjelës. E kom marat më ardi kush me angër, po pëse si shka kanë pjesht për para, ose tonë për para kanë thonë, aty ku ka musafir ka dhe bërë e qërë. Musë në treme, për shumë, marë një qinë vetë, se kom problem. Arsion është pëse e du kushinë, një përkini. Kusë i lëve të një zetë, nuk ishë vërë një tyra. Jo, absolut, ishtë një se ardhën gjithë. Jo, mirë. Êshtë
kur dikujt na jep, diçka me hongër me durtua është shumë e mirë edhe shihem janë dhe gjumë. Kështu që tash na po vazhdojmë me këta pelarkoj, po, tash shonë e vishko me t'i largusa. Ti vesh largoj, tash ko me i gri. Kuzhinën e pas ke komode? Po, mirë. E rahatshme dhe mi është mirë. Andon muzika njerë, që që një që vetë më komë kuzhinë. Shonë muzika në komë. Në gëdip se po më ngonë sot nga muzika. Muzika në du shonë. A i se më sfanë të alëshojmë ati në muzikë që një qatë. Po, shumë dhe muzika. Po, kuzhinë është e mirë. Po, ambientit kur jënë familja në rëna të është edhe me. Qajo kërësolja, kur e kërë. Jëmë familje vërë, po e. Po, e mirë, lëzëshme, nuk kemë. Pa që gjithë ku shika të të vetët, është fëmija i dojna të të vetët, por nuk i kem mësu fëmin shumë me luks. Po, që në dashti, jo. Si me që ato që i ki, me u kanë vetë mështë. Jo, fëmin i kem shumë fëmir, i kem edhe në shkollë shumë mirë. Vajzë e madhe studion gjuhën lezë në abe. Vajzë e dytë mjekësi përgjithshme. Kriti pas të shpërnda kështë. Po, po, djallin fillore në halë. Ta është... Sugjuh. Ta është po, sugjuh, më varësisht sa ke dëshirë edhe për sugjuh, se mune të mja mujtë me aromen. Qashtë? Sugjuh është majron. Edhe pak në konja jep atë aromen e vetë. Po, po, kështë që une qësë pak ma shumë se jep. Një farë shijet një. Ska lidhje që atë sugjuh keme? Jo, ska lidhje heqë. Nëse këshemi për qme ma në isanë? Jo, jo, jo. Sugjuh? Nuk ka qme nga ty, ka shije. Ka shije. Êshtë kryu nga jo ideja që duhet vish një sen shtrejt me mua, po është të kundër të se me pak sen... Si është si është me mirë. Qashtu? E me në sen të lirë, po më nësi që atë qijem ti që poja ja. Jo, se... Dhe gjoti... Ua, po në ekspirë të kuzhinës. Atër, me siguri keme vazhdu, mos lejt keme vazhdu t'i se. Shta papet me i eksanet kështu e kam ves. E paske po një mire, dhe jo është gjestit. Jo, përgatit i ma i sanet lejt, a kështu na i shpatit, a ti qka e te. A ne, edhe ato jo. E këto bunë atë halos jam su se më do këtë pak si... Ske pas nevojnë është. Se njeri dhe ku ka nevojnë. Po, në është të që i ku pas edhe mutra të matë mbane. Tjetër, kur kemi... Ta pra lëmë këto, okej? Ta lëmë, ta është këta... Ta është vazhdojmë në salatët. Nuk ba pa kanë të shia, po a të pati të të shia? Jo, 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 është pa kanë të shia, nuk mund është se jep një shia shumë të mirë. Ta është, bjenë që shia, na përdojmë shumë shia, po pa pas shia. Shfar të dëlloj heje, salatët, nuk të knaqë, e ka të shia në vetë. Kështu që, në kom më rap që jep shia, e të shis, e përzin me së gjukë, është një farë, edhe kjo ka të bëj me kohën, me... A i kështi të shik me qëra fjalla? Po, i kënë shtik. A kështi vetë shumë? Po, i kënë shtik bërë, këmë marak e në kamë, ma shumë këmë marak me shtik. Garantika hongër, se ty kështi të ashti ka hongër? Jo, kam. A marak e pas ke me i përgatit? Po, me përgatit, se dhe me hongër. Është një kërë ideja që përmes njëve, përmes një misionit caktur, krejt atë zonjë ose one personalisht du me i YouTube edhe, po du me i të recetonën, për shamë të ashtë i të përgatit, edhe pse jo përmes njëve mos me transmitu edhe ato me mësut i qka. Pa tjetë edhe one shumice një madhe në internet, shikojnë. Ta është për një që prej njëve? Prej njëve i këshyre, prej përshkës. Fakt, po, mund të qenë shumë edhe bruna, da thash. Më përqenjë shumë edhe prunat edhe spritoj heqë, pite, flinjë, qesë, me mirë nisri, qesë, me lakë. Êshtë mirë, po më përqenjë kjo ideja që diqka pak ma të veçanë, se nështë da jam mësu, po, jam po dhe baja. Rutinë në po, diqka ma të tre, ma të fresë, ka pak, po. Se ka të gjuma përpore dhe i në rëmëtojnë edhe e përgatisi diqka që këtë gatitë. E kërkon, tash, e kërkujnë edhe tash nuk përdojnë me ngarku shumë. Ta është jo në po atush... Organizme, po përdojnë. Dhe qëka ma të veçanta, jo dhe ma të leta, po dhe qëka ma që ka përzirë ma shumë edhe estetike. Po, estetike në shien, me njështë. E për qena tonën që përgatit, po dhe tonë edhe me shtru mirë kështë. Asë, jo. Me jeshu. Aja, ata kështë... Po që përgatit që të i të mirë me ongër. Ka njerë për përgatit si, o, mami ma bëjtë mja, o, mami, te fotografojmë sa bukër e ke qitë në kamarim. Se, kova, estetika është me mirë. Është e lip, e kërkon, më ndi edhe kur të sheshta një anë amel. Êshtë nuk poj, së poj bi shumë shpejt me i gri shumë shpejt, nuk dhe se po poj mua apër. Kështë e ka për në gotë, i përgatit të bërë shpejt. Buka për nuk përgatit, buka për nuk përgatit. Ne, se kërë asë të që ta një kërë që është të matë kërë. Që
qërëtë Do të fami me të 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 Dieta, është e mirë dieta. Mirë po... Me raste. Me raste. Një dietë shëndetshme kam fjallë. Po pa tjetër. Pse jo, me ditë organizmi o qka përman. Është e kërkon edhe organizmi, ka një herë thjeshtësin, let me hongër që është. Edhe pse e në mësu në me hongër shumë ronë. E gjitha... është mirë ma letë. Po. Tri vezë? Tri vezë, po. Nëse ka nevoj edhe ma shumë ndër apo? Parësisht prej sa ke musafirë, apo sa dhe me përgatit, parësisht ajo është. Që që ta shpërsho... Që shë shumë në ato ta më dëshërë? Unë e këmë përzirë salatën ruse, o këmë edhe një tjetër me perimet. Tresa mirë po... Po. Parësisht farë salatë të dojnë me përgatit? Salatë të ruse, po. Është për fund vetë, ato e në matë mira, ma përgarush. Po? Salatën ruse. E marim me shpërljojmë. Okej, okay, dalë të duhet me shpërlla salatën. Duhet me shpërlla? Po me shpërlla duhet me uftu për me mujt me përgatit ma lehtë. Përgatitet ma lehtë. Që që? Helona. E vendosë këtu në këtovën është e para po? Jo, e kom një pjotë. Në rejkon. E qës një pjotë pak ma dhe qanë të ma për ta. Pase. Po, më stazoa dhe unë rrugë. Jo. Që me pa ma mirë. Qesim këtu. Kjo është salatë të ruse. Edhe ardojme i shtymë këto pak. Këto e më përime që janë? Po, që janë zi. Në? A e më këto se më da nuzin edhe këto? A në këtë e pjesa tjetër? Këta e qes më dhe nuzin e qes më pjesë. Këtë e shtymë pak që pak të e qes. Shtymë vetë. I merë vetëm, ta vetë e zime. Po, vetë e zime. Okay. I dojë kështu. Edhe pak në radi. Copatoj. Copat vojkla. Po, sa me... Okay. Normal kjo dhe këtë përzit, tani... Copatohet ma shumë, po kështu është pak ma estetike, pak ma... Edhe pse përbohen bashk estetike atër përzit, po... është një cjërshime. Thonë, hajtë mësta përzi për shumë pasullin me diqka, po prapë se kur të jashtë bashkë përzi, jo këtë përzi e pa tjetër. Do të është ajo vendimi. Kemi i përzi këto, apo? Do të është përbët, sa të qesë këto. I qesë gjitha ka një përzi. Ok. Do të edhe trongoj, do të edhe suqukë. Suqukë. Edhe magdanuzi, majonezis. Po po krytë magdanuzi, magdanuzi. Kur të përdojsh një emër në mstafa dhe përzi. A i që punon edhe ka bana? Po, pa tjetër e normale, është normale. Edhe i bojmë kështu, ka bashkë, këtë gjitha. Qka të punohet edhe zhytët? Qka të zhytët edhe pastrohet? Po në kuzhinë nuk ka në punohet, mësë më zhytë. Kujda, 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 si i pasë të dytë. Okej. Edhe i mbo shumë. Kështu që unë e qesë këta, kështu. Këtë dhe në pak ma shumë dhe njësa të... Vasështë të është nevoja në është të krejtë komplet, të kush dhe ma pak, të kush ma shumë... Dhe në majë mirë... Nështë të vasështë edhe prej shijës, apo mësuse? Pa tjetër, kjo e shijën e mirë dhe i në gjitë në gjitha, të bashkohën, e ma... A e në zi i bashkohën në gjitha. Po besoj, të është vasështë se kuj... Kuj të përqanë, të Ja qesim edhe pak kryp. Okej. Ata në kushtëta, mërës është prej shije, si që atë edhe ma shumë. Mos t'i kapi në duhe, se nuk i kam të kapi në qif. Kështë që duhe. Nuk i qesë shumë, se ka dhe së gjukë edhe për shije në vete. A, si cëla e e patarë. Tash, kjo duhet më përzi, përzijet komplet. Normal, në shpajinë e jeme është Në është të majë po, kur bërë ma shumë e kërë para ponën që më një topë në të madhe, një pjotë në të madhe. Edhe e shtonë ma shumë nëse të në dhe majonezin, edhe së gjukën, edhe vetë krejtë, shkonë të i shtu,
nëse ki ma shumë musafir, apo tash që është festa e vitit. Ose vishë një persa në me të ma umbër këta sotë. Po të tjetër, kjo të naqë. Kjo shumë është e mirë. Po që jam të jam tja ngullë sytë. Tash të shumë. Nuk po duke që rëmë shumë. A? Nuk e di, varsështë. Hajtë se të tregoj. Varsështë. Po thua? Jo, nuk jam të që preferoj shumë në ombër, po... Që, unë kështu të shërë, nuk kam qef shumë me përzi, se këta më bo me përzi, kjo edhe... Jo, sa një për të ukët. E lam këtu, apo të zërë u bënë është? Jo, qatë i lam. Ok, në regull. E qka do? Sa bërë të gjelbërt, une kur i gjoj, i pastroj, i pështjeve në qosë, i manë ma fres, edhe për e ty i pastroj të në të. Edhe për synjën është ma mirë, one këto nuk e se gri, e zgjeri pak ma vogla, one qesë këto vetëm anë është në pjatë, po nuk e gri, se kjo mundet edhe mu gri, po problem për me hangër për është e në grime, kur për e gri, po kështu ma mirë estetikën e ka pak ma. Dhe për në gjithmonë marullat e këto salatat e gjelë për ta praktikohë ma shumë edhe në prostat të ndryshme për estetik. Kështu, po, për estetik ma shumë të kjo është. Unë e vërtet. Formën e këta të ati. Këto të ashtë të që kemi me bërë shumë. Përdojmë me, nuk vëndojmë shumë, për e që rëmë. Sa të rëmë kujtojtë kate me sa përshamë? Po, kate së është po, përësishë sa dush, po, masi të ashtë edhe sezon e dimit i kem harru pak. Se të shqitë s'pon alani, shto në vazhdova përshkak se është edhe festa tash, vazhdova me këtë të fresta, se normal është kuva e të shqitë tash. Këtë sëse. Në di i gëri një ato. A në dimaj unë, po s'vese që jam e shpejtësitë. Jo, të shpejtë, po ti këshur që s'po vënaj në shumë, se nuk po shqitë shumë përshkak se është. Vetëm një pjotë. Për nëse do nga shumë pjata? Po, pa tjetë ti mund është mandej 4-5 vërsisht. Po, kur nuk është shumë, ka është vërdojnë kështoni i gri kështu. Se edhe estetika i dhënë pak. I gri kështu ka një dhënë. Pra dhe qysma. Është pak ma elegante. Po, kjo salatë që është kështu. Eleganca e salatës. Po, kjo salatë që dhe normal, kur është për nej event pak me veçant, normali ndo të regula që duhet shto. Unë shumë e gri, po edhe kështu e ho. Edhe kështu është e mirë, nuk është. Qa do që i qatë veçka e ndrejq ma shumë, po edhe kështu më ndrejq. Së më shumë që të shtësh me e mirë është. Ati. Kështu që tash një po vazhdoj. Procedura tjera. Procedura tjera me domatina, këtu shumë jënë të mira, nuk lëshojnë shumë langë, jënë më të hëngshme se sa kastraveci që... Po? Patë legjone që i këmë domate. Shqip, Suze. Po, shqip. Ma kuptushëm. Ma kuptushëm. Apo gjithë mund dhëtë me pas parasyshë në shikon gjithë mund një shiku si tjesht. Po, patë jetër që ka përdojnë me pas ma të qartë. Qka dojnë me përgatitë edhe sa ma tjesht me asë fësharu në dojnë po sa në domate. Sa duhet të zakonisht të zë? Nuk, jo, dhe sa të shisha të rrë. Të mira jo për muhongë, e normal është në kështë që të deformon pjotën, në thëmë prej në të verë e manë komoditetin e vetë. Që të zë? Kështu, s'pe nga këmë shumë. Ja. Po tuk e të bukurë. Edhe më bukurë. Po, pa tjetër, më në marë të shkëtë. Në vejko? Më sa përshë që në ka dhe... Pak me... Një qip, alë një... Po, qip e kuqe... Qip e kuqe... Qip e kuqe... Onë tash varsisht ka dhe ponës për e qesë qipin e kuqe... Drejko... Ke qesë dhe po, ke kresh dhe nështë po... Këto e kanë shjene vetë, kjo është brokullë... Së disi me thonë brokullë, së di që shqipëshë një farë... Brokullë më duke... Brokullë më duke që jam që shto... Salatë... Po, shkrimin e patë ndryshe këtu... Mos të e thonë venin kohit e patën, kështu që kjo është e ka një farëshjet veçan, shumë interesant,
unë e përdori këto kur i gërin salatën. Okej. Ka shumë shijen e mirë. Shkët që... Shkët dhe që të përdorsh prej... Këty në nashonica përbore të më thonë barna. Beso, kretim ka i hojmë që të që dikur jemi i këpër të në. Edhe është mirë pëse mos në konsumu sidomos pëmë dhe penime që janë ato ka shumë vitamina dhe janë shumë shëndetshme. S'po e ngarkojmë shumë? Mos e ngarko se veç ka prishme shumë. Kështu ta shumë për me grinë gjatë, vishtat s'pjetë që seqë, vetëm kështu. Unë e preferoj kështu. Këtë treja, një ose dy edhe veç a vendosë? Po, varsish sa ke qefë. Po kjo është e mirë, është edhe i mirë edhe me hangër. Edhe me po? Po shumë. Qëka të që shirë në aromës, në më ka problem. Mirë për bukat. Shpresojmë. Kështu, vazhdoj me ullit. Edhe ullit në zi? Ka dhe gjatë për po në ashtë alasë? Po, unë e ma shumë i duhet zit, edhe e jashtë shumë preferan. Edhe dalon më shumë prej salatës gjerbërt se... Se mi gjerbërt. Kështu po ja qësë që shumë. Okej. Në shumë nuk e prish estetikën plak. Së që nga rëkoj shumë. Një gjendë kryp, një qka... Po jo, ta shumë kom sosin e kom përgadit vetë. A, o, vetë, së se përgadit nga duartë të ma. Me qa e përgadit, se më dhe shumë e da? Kom qitë dy lukë vajolirit, kom qitë majonezë, e kom qitë origano, edhe kom qitë limon, edhe hudër. Sa mirë, kur e të në shumë e tani, veç për me qitë salatës për një, kjo është shumë e mirë. Varsisht kush e pelqen, normal pa kryp. Kjo pësër e ka dona të qia në fundë. Shumë është e mirë, kjo. Tash, varsisht se kujt i pelqen, po... Kaq, na be pasove më Suzi. Në shumë mirë. Qa në kam i tash, Suzi? Tash edhe djothin par. Karo, djoth, e dita që t'i qka është kam i nga. Par, tash që edhe djothin po jo shumë, për diri sa është Suzi. Veç sa me avon atë shien pak sa me post djath me kombinu, se e ko Suzin e ja prishim. Okej. Kaq. Sa fjatë e kompletuar. Po du me të përqatë shumë e. Falemderit shumë që ke qenë pjesë e emisionin tonë. Falemderit për juve shumë, shumë falemderit. Besoj që kemi mu taku prapë, kemi me pa dhe recita ndryshme, më të rejë shumë suksese. Falemderit që e kemi da konë me neve dhe na ke servu këto recita qatë shëshme që kemi promu. Shumë falemderit për se që kanë ju pëlqim. Të dashur miq, a besoj që i keni pa recita qaq të mira, po na kemi me pas knacinë edhe me ishiju. Unë uroj dhe shpresoj që jeni da të knaqën në këto recita që i ka përgatit Suzi për neve. Ndërko më një më inspiru prej Suzit edhe më nashkru, më në njëftu gjdojrë kur dëshirone që me qenë pjesë e emisionit tonë njëtë si kur Suzi. Nadirin, takimin e radhës mirë, tako pëshim. Tung, tung, Suzi! Mirë pëshim, që të të mira!